siç po e shohim në këtë momente. Po e shohim pamje, demonstrimi, sigurisht që momente të tilla janë interesante. Do të vijoj edhe për pak minuta, siç e tham edhe pak më parë, është një event, le të themi, shumë ndryshe nga të tjerët, i cili duket të jetë interesant, është një event nga ajri, për të cilin Bashkia e Tiranës ka menduar që ta organizojë duke sjell diçka ndryshe tek qytetarët, përtej koncerteve, festave apo lojrave të ndryshme, të cilat janë parashikuar të vijojnë gjatë gjithë ditës. Sa kaq pritet që për pak minuta këtu në shesh të mbërrijë edhe kryetari i bashkisë, i cili do të flasë diçka më shumë lidhur me këtë ditë festive. E qartë, ndërkohë qëndrojmë edhe pak me këto pamje, sigurisht që janë interesante, spektakël për këtë herë në qiell, në sheshin Skënderbej. Pra janë menduar dhe këto aktivitete gjatë ditës së sotme, të cilat kanë interes në fakt nga qytetarët. Në mjaft skaje pra nevojshëm të përqendruar me këto aktivitete, si dhe kodat e liçenit, si dhe sheshi Skënderbej. Parashikimi për këtë aktivitet ka qenë që të niste që prej orës 9:15 minuta, por referuar edhe motit jo të qëndrueshëm për fluturime, e theksojmë është të shtyrë për pak momente më vonë. Siç po e shohim, ka nisur tani në orën 12 dhe do të vijojë edhe pak më tej e gjithë kjo organizim i cili është planifikuar të bëhet nga flota e avionëve. Po, ky është spektakli në qiell, e shohim së bashku në këto momente, po na ndihmon pra regjia me këto pamje. Se tra dhe kolegja Agjencia e Molla ishte parashikuar më herët, por moti ishte pa qëndrueshëm, kështu që gjithsesi po e shijojmë pra qytetarët edhe ne që më ndjekim këto momente, këtë spektakël me rastin e ditës së Verës. Aktivitete jo vetëm në tokë, por edhe pra në qiell. Është spektakli që po ofrohet në këto momente. Jemi tek sheshi Skënderbej, duhet theksoj, sepse aktivitetet në fakt janë në disa pjesë të qytetit, e kodrat e liçenit artificial, zonën e zhvillukut. Faktikisht ky spektakël është ndryshe nga të tjerët, duhet përmendur numrat të cilat po bën avionin në ajër janë interesant, të rreqin vëmendjen, herëherë të jepet përshtypja sikur është duke u rrëzuar, por sa kaq është një spektakël mjaft interesant dhe ndryshe nga e zakonshmja, siç e tham edhe pak më parë. Shumë qytetarë janë duke filmuar këtë moment sepse nuk ndodh shpesh që të shohësh një avion në ajër që të bëj të tilla lëvizje, por duke qenë se sot është spektakël që janë parashikuar edhe këto numra. Qëndrojmë dhe pak me këto pamje. Nuk e di, ka interes si po ndiqet nga sheshi? Po patjetër, të gjithë qytetarët duke u njoftuar edhe pak më parë që kjo flotë do të ishte qëndruan në sheshin Skënderbej për të mos e humbur këtë moment të jetë argëtues dhe shumë interesant, siç është ky që është duke ndodhur në këtë momente. Ndaj siç e përmenda edhe pak më parë, shumë prej tyre janë duke e filmuar këtë pamje, janë duke e shijuar këtë moment të flotës së avionëve për ta pasur në kujtimet e tyre për këtë ditë të veçantë, për këtë ditë festive, siç është Dita e Verës. Po ju lëm dhe pak me pamjet? Po, qëndroj.
është spektakli që po dhurohet në të momente në sheshin në Skënderbej. Si që dhamë dhe pak më parë, ky është një spektakël që do të vijojë për disa minuta dhe sigurisht që do të jemi këtu për ta ndjekur hap pas hapi. Njoftimi që është bërë është që ky do të jetë zyrtarisht deri në orën 3, por kjo do të jetë sigurisht në varësi edhe të kohës edhe të motit, i cili duket se po ndryshon pak nga ai çfarë ka qenë në orët e para të paraditës. Megjithatë, koncerte dhe organizimet që bashkia ka bërë për gjithë qytetarët do të vijojnë. Ato janë duke vijuar aktualisht në liçenin artificial të Tiranës, po ashtu në bulevardin dëshmorët e kombit tek piramida, ku janë duke u zhvilluar koncerte dhe priten që të vinë këngëtarë të mirënjohur, sa kaq që do të vijojnë edhe këtu në sheshin Skënderbej. Një pamjet mrekullueshme të cilave ne do të rikthehemi edhe pas pak, sikurse me aktivitetet e tjera ditës, ku është një spektakël që pra dhurohet nga ajri. Nduar në fakt me detaje për gjitha aktivitetet e ditës së sotme. Në fakt më herët nuk është se ka patur aktivitete të tilla në ditën e Verës, kështu që kjo vjen sërisi bashkë me karnavalet, mjaft interesante. Janë në fakt dy aktivitete të cilat zhvillohen për herë të parë, siç janë edhe karnavalet në Tiranë, të cilët filluan që në orën e para të paradites, bashkangjitur edhe me bandën frymore të Bashkisë së Tiranës, e cila i dha një atmosferë goxha festive kësaj dite vere, e cila marshoi që nga sheshi Skënderbej drejt bulevardit dëshmorët e kombit dhe vijoi më tej edhe tek parku i liçenit artificial. Janë pamje që nuk ndodh shpesh të shihen, por në një ditë si kjo e sotshme, një ditë festive, sigurisht që janë pamje të mira, të cilat sjellin një atmosferë ndryshe për të gjithë qytetarët. Mirë, po i ndjekim dhe ne këto pamje. Thatë pak më parë që cila që deri në orën 15 mos gaboj do të ketë pra spektakël edhe në qiell? Zyrtarisht është parashikuar deri në orën 15 që të vijojë spektakli me flotën e avionëve. Është një flotë e bashkuar Shqipëri-Kosovë në bashkëpunim me të dyja palët, e cila po dhuron këtë spektakël nga ajri për qytetarët. Si rrallëherë sheshi Skënderbej është mbushur plotë për plotë, bashkangjitur jo vetëm ky vend ku ne ndodhemi, por edhe pjesë të tjera të qytetit të Tiranës kanë bërë bashkë sot shumë qytetarë, jo vetëm banorë të Tiranës, por edhe ata që vinë nga rrethet, për të shijuar të gjitha evenimentet që bashkia ka organizuar për këtë ditë vere, por edhe për të festuar të gjithë bashkë në ritmet e muzikës që janë gjithmonë prezente dhe të spektakleve dhe çasteve të argëtimit që janë përgatitur për këtë ditë të sotshme. Sigurisht që parashikohen edhe lojra po ashtu, siç e theksuam edhe pak më parë, do të ketë lojra të shumta, do të ketë lojra shahu, do të ketë lojra basketbolli, lojra volejbolli, të cilat do të jenë për grup mosha të ndryshme që gjithë secili prej nesh të ketë mundësi të argëtohet në këtë ditë të sotshme. Ndërkohë pamjet vijojnë